çift bashkëshortor po udhtonin në anije. Udhtim ky që zgjati për ditë të tëra. Ishte udhtim preslënës, sikur fundi të mos përfshihej nga erërat e fuqishme dhe valët e mëdha. Anija u mbush me ujë, ndërsa frika i kaploi të gjithë. Kapiteni shpalli gjendje emergjente, duke thënë se vetëm ndonjë mrekulli nga Allahu i madhëruar mund t'i shpëtonte. Bashkëshortja friksohej shumë. Filloi të bërtiste. Çfarë do të bëjmë? Si do të shpëtojmë? Të gjithë udhëtarët ishin të shqetësuar, ndërsa për çudi, ndryshe nga gjithë të tjerët, burri i saj rrinte i ulur dhe dukej shumë i qetë. Kjo gjë i hidhëroi shumë atë dhe filloi të akuzonte për person të ftohtë dhe antipatik. Burri e shikoi me fytyrë të mërolur, ndërsa nxorri një thikë të vogël dhe ja ofroi tek fyti, duke i thënë në zë të lartë: "A nuk e frik nga thika?" Gruaja e pa burrin dhe i tha: Jo, "Po përse?" për shkak se thika është në dorën e atij që kam besë në të dhe të cilin e dua shumë, tha gruaja. Burri filloi të qeshte dhe i tha gruas: "Kështu është edhe gjendja ime. Besoj se këto dallë janë në dorën e atij që kam besë në të dhe e dua shumë. E përse të kem frikë nëse ai mbizotron mbi çdo gjë?" Burri ngriti duart dhe tha: "O Allah, na trego mëshirën tënde. Qetësoje detin. Nëse të kanë lodhur dallgët e jetës dhe të janë vërsulur erërat e saj, mos ke frikë nga Allahu. Mos ke frikë, nga që Allahu i madhëruar të do. Ai ka mundësi mbi çdo gjë, mbi çdo stuhi dhe furtunë. Prandaj, mos ke frikë. Nëse e do, besoj atij dhe dorëzoju, nga se ai të do." Allahu i madhëruar thot: "Kush i mbështetet Allahut, ai i mjafton atij. Allahu realizon dëshirën e vet dhe Allahu çdo gjëje ja ka caktuar kohën, afatin."